Këshilli për mbrojtjen e të drejtave dhe lirive të njeriut ka pranuar rreth 20 ankesa nga qytetarët e Kosovës për testime për COVID-19 në laborator privat. Qytetarët ankohen se laboratorët privat të licensuar nga Ministria e Shëndetësisë nuk po japin informatat e mjaftueshme dhe të nevojshme qytetarëve për testimet për koronavirus. Në bas të ankesave që kemi pranuar nga disa qytetarë, në këto laboratore fillimisht po ofrohet një testim në vlerë prej 20 euro dhe i cili nuk po vërteton nëse ke aktiv virusin apo jo. Mandej pas kësojna, si pas deklarimeve që kemi marrë prej qytetarëve për mes ankesave në KMD-linja, atyre po u thuhet që përveç kësojna do duhet që të bëhet dhe testimi tjetër që vërteton nëse ke aktiv virusin apo jo, i cili shkon në vlerë prej 50 euro. Pra, tashmë nuk po flasim për çmimin prej 50 euro për një testim për qytetarët, mirë po shkon deri në 70 euro e më tepër. Ne kemi reaguar dhe kemi kërkuar që çmimi për të bërë një testim në këto institucionet e ullet, për shkak se ne si popull jemi popull i varfër, duke shtuar më tepër edhe këtë krizën që ka ardhë nga pandemia, çmimi prej 50 euro për të bërë një test për një familje kosovare është shumë i lartë. Se çmimet për të bërë një test serologjik janë të larta dhe të papërballueshme për standardin jetësor të qytetarëve të Kosovës, e thonë edhe në organizatën joqeveritare Konsumatori. Natyrisht se kjo qeveri, të gjitha legjislaturat bashk, e kanë lënë një pjesë të madhe të qytetarit konsumator dhe familjes konsumatore, taksa paguse, të jetojnë në 90 euro në muaj. Dhe t'ja marrish për pagë të testimit një 65 euro sa është një ndihmë sociale, ose një 65 euro 2/3 e një pensioni minimal, që prapë është produkti i qeverisë, është absurd, është nonsens, që themi ne popullor që është gjuna. Arsyetimi është varësisht nga gama e shërbimeve që i kërkon konsumatori, pacient aktual ose potencial, por nuk është ajo. Sikur që qeveria dhe Ministria Shëndetësisë do të ishin të interesuar, çmimi do të rregulloheshte. Të paktën testi të jetë donacion nga qeveria. E laboratorët ta pagojnë vetëm shërbimin. Por autoriteti kosovar i konkurrencës vlerëson se ka konkurrueshmëri të çmimeve në për laboratorët privat. Autoriteti konkurrencës e ka një nivel të kënaqshmërisë sepse ka një konkurrueshmëri të çmimeve në për laborator të licencuar dhe në për regionet të ndryshme dhe qytetet të ndryshme të Republikës Kosovës. Në laboratoret privat nuk kanë pranuar të flasin për testimet për koronavirus, si dhe për ankesat e qytetarve.